kur bëhet nervoz me shqiptarët, Stevan Vullović kërcënon me shkatrimin e pendës së liçenit të Ujmanit. Jo, vi znate da je Steva hteo nekad branu da ruši. Ja sam bio srećen kad mi je rekao, a ako mi ti kažeš da ne rušim, onda neću. Kryetari i Zubin Potokut Vullović për mbytjen e shqiptarëve me ujin e liçenit e përmendi edhe të enjtën në takimin e përfaqësuesve të sërbëve të Kosovës me presidentin sërb Aleksandar Vučić në Beograd. Ne jemi në gjendje t'u akufizojmë pirjen e ujit, t'u arrezojmë sistemin energetik, madje edhe t'i fundosim. Për këtë nuk do t'a bëjmë dhe bëj thirrje edhe një herë, që të gjitha problemet të zgjidhen në mënyrë paqësore. Si kundërpërgjigje ndaj qeverisë kosovare që vendosi taksën prej 100% për importin e mallrave nga Serbia, një ide po ashtu të njohur nga më herët e pati edhe kreu listës serbe Goran Rakić. Në nesër pas nesër, varet kur merremi vesh me popullin, do të jemi në barikada, por dëshirojmë të ju pyesim juve, populli pyet nëse kemi mbështetjen e shtetit të Serbisë. Përgjigjen e morën më njëherë nga shefi i shtetit serb Aleksandar Vučić, me të cilin u takuan të ajnte në Beograd. Ata do përpiqen të na përfshijnë në konflikt me provokime të ndryshme. Ato duhet edhe ju t'i shmangni. Atë që duhet të bëjmë është të qëndrojmë të fortë njëri pranë tjetrit, të mbesim bashkë dhe të luftojmë të gjitha mjetet paqësore politike. Vučić foli edhe për djegjen e produkteve serbe në Kaçanik, bile bëri një krahasim shumë të rëndë me një ngjarje që ka ndodhur para 7 dekadave. Shikoni fotografit, ju lutem. Është njësoj sikur djegja e librave të hebrejve në Gjermani naziste, pra kemi llojin më të keq të nazizmit me të cilin krenohen. Ai tha se ka informacione edhe për lëvizjen e trupave policore nga bazat në Vrell dhe Belvedere, drejt veriut të Kosovës. Ndërkaq për Rani Luge Ropotov, tha se policia po amer targat nga veturat e sërbëve në për shtëpi.